e kapitullit Nisa, respektivisht me ajetin 19, ku Allahu fuqiplot thot: ja ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa'a karha." O ju besimtar, nuk ju lejohet juve që ti merrni në trashëgim grat e juaja me forcë. Me lejoni të ndalem te kjo pjesa e parë e këtij ajeti. Allahu fuqiplot e, në primit këti ajeti dëshiran që të rënjos një mentalitet dhe një tradit të gabuar e cila ka qenë prezente tek Arabet në periudhen e ignorancës para zbritis e Kur'anit dhe para ardhjes e profetit Muhammed a.s. e kë mentaliteti që roditur ishte në momentin kur një gruaje i vdiste buri i saj dhe ajo ishte e vej në mënyrë të patë drejt në mënyrë të dhunshme familjarë të burit e detyronin atë grua që të mbetet në atë familje duke u martu qoftë me vlaun e burit të saj apo me ndonjërin prej të afërmive të burit pa varësisht dëshiren e gruas. Do të thotë e, e, kanë bërë këtë në mënyrë të dhënshme dhe me forcë. Apo nuk e kanë leju të martohet me asë njeri mirë po e kanë privu nga e drejta e trashëgimis, si grua që gëzën të drejten e trashëgimis për balë pasuris që kalën buri i saj. Allahu të barë këva tala mentalitet dhe këtë adet të qëroditur e ka qërë njëz duke sil ajetin 19, ja nëmëdhjet, e menu, o ju besimtar, nuk ju lejohet juve, që, që ti trashigoni gratë të juaja në mënyrë të dhënshme me fortë. Së pas të e thëtë Allahu lëgjelalë, ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن الا ان ياتين بفاحشه مبينه اتاني vjen një dispozit tjetër po ashtu e rëndësishme ku Allah subhanahu wa taala thot mos i trajtoni ashpër gratë juaja me qëllim që ato të kërkojnë ndarjen për juve divorcin e më pas ju atyre tua merrni dhuratën e martesës mehrin respektivisht që ju a keni dhënë dhe kjo mund të vijë në shprehje ashpërësia dhe sjellja jo e mirë vetëm nëse ju vërtetoheni se gratë juaja janë afruar amoralitetit dhe janë zhytur në amoralitet. Edhe kjo është një qështje shumë e në rëndësishme, nga se islami e kemi përmendur edhe në emisionet e kaluara, e ka obligu burin dhe i ka dhuru këtë të, të drejtë gruas që të kërkon, të, të kërkon, dhuratën e kurorzimit, dhuratën e martesës e që është mehri.